Nisë vini në ambientin tim, mos u shqetësoni sepse nuk është karantinë. Përkundrazi, ky program do t'ju rëmbejë çdo fundjavë në përudhtime dhe aktivitete frymëzuese për t'ja u bërë jetën sa më shumë pozitive dhe as pak të mërzitshme. Unë jam Eni Shehu dhe e krijova nuk është karantinë nisur nga stili im i jetesës, nga nevoja për të menduar shëndetshëm, duke u njohur me njerëz e histori mbreslënëse. Çfarë kam rezervuar në këtë episod të parë? Shihni një përmbledhje. Lundrim me varkë mes për mes maleve, në zbulim të pejsazheve përallore të veriut të Shqipërisë. Usho Shqip ishte slogani që na ftoi të gjithëve të zbulojmë mrekullitë e vendit tonë. Por çfarë solli turizmi patriotik? Thesari që zbuluam në veri, mbi 500 thas mbeturina, plera të flakura në pluginën e Valbonës, në një aventur malore me heroent e Valbonës. Për herë të parë në një ekran tjetër, rikthehet Xhemi Shehu. Jam shumë i kënaqur që sot gjendem palestër krah Xhemi Shehut për aktivitetin e saj fizik. Kjo është rutina ime e stërvitjes, se janë me mua. Të gjithë e njohim tipin e saj sportiv, por si ka arritur prezantuesja e dashur të krijojë një stil jetese të balancuar dhe forma për të patur zili. Ju mund t'i keni admiruar në tendën e cirkut, duar trokitur për guximin dhe performancat emocionuese, por shumë pak e din sakrificën dhe mundin që qëndron pas talentit të dy vëllezërve Arnold dhe Artan Balla. Ne jemi kampionët e rinj. Siç e kuptuat, nuk është karantinë ndahet në tre segmente që i bashkon jeta aktive. Nëpër Shqipëri, rubrika e parë risjell edhe një herë tjetër në vëmendje çështjen e turizmit. Udhëtimet në natyrë, eksplorimi apo përvoja e kulturës lokale ishin shumë të frekuentuara gjatë këtij sezoni për shkak të mbylljes, por dyndja nëpër destinacione turistike nxori në papërgjegjshmërinë e popullit ton. Në fakt, u ftuam të merrnim pjesë në një organizim në Valbon. Një aksion pastrimi jashtëzakonshëm i cili rezultoi po aq spektakolar sa edhe natyra e egër që të ofrojnë bjeshkët. Emocioni, çdo herë që i kthesh një eksperiencë kaq unike dhe të veçantë. Lundrim me varkë mes për mes maleve, në zbulim të pejsazheve përallore të veriut të Shqipërisë. Jemi në tetor dhe fluksi i turistëve ka rënë ndjeshëm, aq sa tragedia i madh në cilin gjatë derës mbarkohen 10 mjete rrugore është zvendosur nga kjo platformë e çuditshme. Deri në vitet 2000 shërbente si autobus për pasagjerë, kurse tani kabina e tij lundron për liçen si e vetmja linjë koma në Fierz. Gjatë itinerarit, zbarkojnë vendasit të cilët kanë ngritur shtëpit buz liçenit. Të pak të vizitor të huaj, duken të mrekulluar nga pejsazhet që shfaqen njëri pas tjetrit gjatë shëtitjes 2 ore gjysmë. Megjithatë, krenaria për vendin duket se venitet sa afrohesh në liçenin e Fierzës. Në këto ujra shihen qartë gjurmët e një sezoni të shfrenuar turistik. Përkundër magjisë që të ofron natyra e egër,
me shkëmbith e pisur, gjelbërim në maja, realitetin në liqen është për të ardhur keq. Vera që lam pas, me turizmin patriotik dhe sloganin Pusho Shqip si ftes për të eksploruar thesaret natyrore të vendit ton, duket se u keq kuptua. Është e bukur e dheut Valbon, lumi nga i cili me emrin lugina madhështore me Alpeve. Në fund ndodhi që jo vetëm tuajt, por edhe shqiptarët ta preferojnë dhe të kthejnë sytë të shijojnë këtë bukuri magjepse. Deri dje, Valbona njihej vetëm gatuhet si një kryevepër e natyrës botërore, për shkak të shtrirjes gjeografike mes shpateve të thepisur, jashtëzakonisht impresionues. Majat e Jezercës apo Kollatës mbeten sfidë për të pasionuarit pasporteve alpine. Pavarësisht ndërtimit të dy hidrocentralëve, të cilët kanë devijuar rrjedhën e lumit duke e futur atë nëpër tuba për prodhim energjie, disa pasazhe vazhdojnë të mbeten të papërsëritshëm. Këtë vit, Valbona u masivizua si destinacion malor mes shqiptarëve të cilët, nga halli i pandemisë, u detyruan të qëndronin brenda kufive. Kusur pati e gjithë kjo dyndje? Klerat, kjo smundje gati kombëtare është arsyeja pse gjendemi në këto vise. Ç'është e vërteta e morëm me nge udhtimin tonë. Sapo ka përfunduar dita e parë e aksionit, fatkeqësisht nuk e kapëm, apo fatmirësisht do na kishit vend të punonim edhe ne. Megjithëse kemi ardhur me shpirt shumë të madh për t'u ndihmuar, edhe me një dëshirë shumë të madhe për të qenë pranë kësaj kauze me të gjithë këta aktivistë këtu në Valbon. Bledar, Keli, si shkoi sot? Shumë mirë, shumë mirë. Në fakt, për te pritshmërive. Vërtet shpirtërive për shkak të ndotjes, për shkak të volumit të madh. Jo, për shkak të angazhimit pjesëmarrësve, është shumë faleminderit tyre për shkak të angazhimit tyre për te asaj që mendova. Si dukej terreni? Kishte shumë mbetje ndotje? Realisht po, ndoshta jo vetëm ti viti, po edhe viteve të shkuara patjetër. Që e parë që bëhet, një nisë me tjilë? Ka që madhe po, dhe me gjithë ta gjem dhe vajza punëtorë, të më thanë që ka nërët, shumica janë pjesë alpinizmet ose guida malore. Jemi
arritur të deportojmë deri në kuzhinën ku po përgatitet ushqimit të Kolxhonit, kujtinës Kolxhonit me Kelin. Jemi nga vera si më pa e në reklamat tjera tani po të shohme për pajse. Shumë kapi sot do nga sot në olli kështu pa pritur kur më thanë direkt e është në kuzhinën. Wow, që atë në kalat për të ndihmuar për po. Brenda situatës. Po, për shkak se janë lodh sot. Fat mirësisht edhe nga Tirana që po bën një punë shumë të madhe, shumë të mirë që po pasojnë Valbonën. Edhe tash edhe ne po mundohem që t'japim ndihmën tonë që ti ushqejmë, që të paktën fitojnë kalori për punën e bomë, kështu. Çfarë ke përgatitur? Po, aroma të... më solli këtu, unë jam si qen. Tash për momentin un po përgatis sallatën, pastaj do filloj të dali mishi, do filloj të dali bryku, patatet e tavës, tava e kosit, tavë kosi alla tropoja e themi ne, për shkak se nuk është nga Alba, nuk është komplet si Elbasanit. Ndrysh... Çfarë ka veçan ndryshe? Ka është ndryshe për shkak se ne përdorim orizin, e bëjmë form pilafi, pastaj e shtrojmë, pastaj përdorim mish pulje, jo mish qengji që është që përdorim ata, edhe bëjmë një farë bechameli me pak miell, me pak ajk qumshti dhe me kos dhe ashtrojmë sipër dhe del. Të lumë shënduar që i moret pjesë në këte aksion për pastrimin e Luginës Valbonë. Kështë përqendruar edhe përgëtojani. Dëgjova disa biseda shumë të kështë. Qëfar ishte këtë basti që kene vënë? Ja, po nuk duhet fillojnja kjo, të lutem. Atere, më pëlqen shumë iniciativa që më duket shumë pozitive për njërës të zonës që angazhohen në mënyrë private, si më thënë, që të pastrojnë në zonën e tyre, sepse në një farë mënyrë, ata kanë dhe përfitimin kryesor, sepse turizmi me këtë lloj turizmi. Si u bashkove kësaj nisme? Ku e morë vesh, ku e mësove, me kë ka ardhur? Ne, po, jemi një grup shumë i këndshëm që kemi shumë batuta me njëri tjetrin, në që si male, dhe në të jemi kështu dashamirës të natyrës, po diskutoj të maleve kryesisht. Edhe pak a shumë kjo është qendra nga e cila nisin të gjitha rrugtimet, si më thënë, edhe është një qendër shumë kryesore, kështu që është e rëndësishme që të jetë e pastër. Po thoshe me çunat, çudi se po shtati tim gjenden shumë prezervativ. Ndërkohë këtu kemi nuk e di sa metra kilometra katror kemi pastruar dhe kemi gjetur një. Dhe basti është i pari që e gjen, fiton një birë. Një birë me kanaçe që hidhet në vend me dur. Ja, sigurisht. Është një nga më të ndoturat. Logjikisht është kalimi i projit i mbledh çfarë ka para dhe i ndalon tek çunat. Ja u ka sjell apo keni ardhur juve, keni zbuluar këtë zonë si më të ndotur? Kjo faktikisht është një nga zonat ku më shumë ti njerëzit bëjnë piknikun. Duke parë që është pylli nga pas, një fushë e madhe, edhe është një nga vendet ku njerëzit ndalojnë për barbecue, piknik, to pushime familjare.
Kuptoj, ju jeni nga një agjenci Ekotur Albania. Jemi Ekotur Albania, një agjenci që operon në tregun e jashtëm, do me thamë kryesisht punojmë në tregun francez me frankofonët. Një pyetje, ju nuk i trajnoni, po themi, turistët kur i sillni këtej për të hedhur mbetjet në vendin e dur? Sigurisht. Kjo nuk ndodh të paktën me grupet që ne punojmë, sepse janë njerëz që normalisht kanë një kulturë të udhëtimit, e njohin dhe e dinë se çfarë do të thonë. Por të vjen keq faktikisht që të vish në këtë zonë edhe të pushosh natyrë, të marrësh nga natyra dhe t'i lesh beturina. Duke parë nga konsumi ose çfarë gjem kryesisht, janë produkte shqiptare. Sa s'kemi që flakot, sa s'kemi gjetur. Pjesa më vështirë e gjithë ndjerës e perave në Valbon ka qënë pjesa e parë këtu ku gjithë vinë për pjesë campingu, për barbecue. Cila është mbetja më toksike ose më e çuditshme që ke gjetur? Më e çuditshme këtu, këtu me thënë drejtën vinë me kodime bira. Edhe akoma se kemi gjetur të prezervativin që po që po thot Egra. Do një pal brek si kur. Po, gjeta një pal brek aty, ishin të kuqë, nuk e di kush që kalon të kalo. Ose është në një shenjë, të kalon... Në një shenjë që ta ndihim pas lumit dhe ta... Qa është kjo që po dëgjon një? Kjo është muzika folklorike. E këtyre aktiviteteve. Që do s'do prandaj më lëngë shumë veç asë një, sepse që e muzikë tekno. Edhe unë këtë, vërë mikrofonin që të dëgjohet, është telefoni. Ja, është telefoni. Edhe kjo t'jep motivimin që të vazhdo është të mbjerë, sa më shumë. Si e gjete vetën në këtë pozicion? Nuk e prisha, kaq keq. Them sinqerisht, pamje kështu, kaq e trisht. Për natyrën. E dishe që do një vjetë që do pastroshim, por se kisha imaginu që mund t'ishtë në këtë gjemë. Si ka mundësi që shqiptarët bëhem bashkë për t'ila nisma? Mendoja që vetëm t'huaj të pastroni në këtë vëndë. Shqiptarët din vetëm e bopis. Po, përsa duke t'ka shqiptarë si t'huaj. Me që kemi t'huaj t'pik referimi gjithmonë. Në maj që ka dhe shqiptarë që nuk menojnë si një pjesëshe. Do t'i bësha një thirje. Atoj që dëshërojnë të nxjerrin në fotografi në Facebook dhe Instagram, atoj të mundohen edhe të lënë në natyrë ku ikin. Në që ose ato preferojnë të nxjerrin edhe plejrat në Facebook ose Instagram, dhe të bëjnë. Atoj dhe të bëjnë. E, shikohet në Shigarto, me që i arkeolog, do në dhush vjetërsim. Sa ku ka që rrinë në me? Vetëm mos më kërkohet. Faktikisht ne kemi fituar një birë të bastin e kësaj, po herën tjetër këti zotnis do të japim ne një birë vetëm mos ta hedhë këtë ta marrim me vete. E imaginushme që ata pushus që kanë bërë të masakër ekologjike duhet ishin edhe krijus, duhet ishin edhe me fantazi shumë zhvilluar. Ky vërtet është një breg të cilin ka menduar të zbukurojnë me këtë qese mbeturinash. E kape, si e këtë rejtë, si e kape në i troft. Troft dhe ajo me pikat kuqe. Unë që nga një tmerë, një zezë varë. Realiteti është zhgënjyës, pasi në premisione shikojmë që to digat kryojnë nga kastorët me drur, nërsa këtu të këne digat janë me qese, me mbeturina plastike, e pak drur. I ke bredhur këto anë, këto shtigje, i di... Gjithë Shqiprinë. Si është situata në gjithë Shqiprinë? Skandaloze. Realisht më vjen keq ta them, po është skandaloze. Unë kam thënë gjithmonë, ne që jemi këtu, patjetër që e dojmë shtëpinë tonë, atë ata që janë nëpër shtëpi, ata që nuk janë bashku, e dojnë shtëpinë vet, po Shqipnia është shtëpia jonë. Gjithë e dojnë shtëpinë dhe e marrin shtëpinë pasër, apo jo. Edhe kështu që mos ta bëjnë shtëpinë pasër.
kjo. Pse pra, pse mos ta mbajmë shtëpinë pastër? Dy arsye kryesore. Vetdia, pra mangësia e vetdijes individuale, kolektive, edhe mangësia e organizimit politik, pra idet, qoftë vendimarrjet politike në këtë fushë po pyesim më vonë. Shqipëria, në narime, donë se jamo i mërguar, dashërin tanë dhe zemra, kur s'ka me harue. Qike, lodhë pak më duke. Jo, në thëmë drejtën që jo. Lodhja është kur është lodhje mendore, në moment që e shef edhe nuk bën asnjë gjë. E shef e problem edhe nuk bën asnjë gjë, e ke gjithmonë aty pas kokës. Në moment që e identifikon si një problem, pastaj edhe mundohesh ta zgjidhësh, aq më tepër kur ke shumë mbështetje. Edhe faleminderit siç e tha edhe Keli, faleminderit gjithë atyre që ju përgjigjen nismës edhe ndihmuan me këtë, për gjithë grupin që kemi këtu. Sa janë? Jemi diku te 27-22 veta në total. Të gjithë, më thonë drejtën, shumica kemi 2-3 banorë këtu, të tjerët janë gjithë nga Tirana dhe nga Shkodra. Problemi kryesor është kjo, si thosh, pika më hot për mbeturinat, ishte kjo pjesa ku frekuentohet më shumë nga turistët, që është direkt nga Mulliri, që është një pikë goxha që është edhe afër rrugës, që vizitohet shumë turistët. Nga Mulliri deri lart te Ujvara. Kjo është një segment rreth 8 kilometra që në tërësi, domthonë sot jemi në fushë gjes tash, edhe do vazhdojmë derisa të mundemi për sot. Por gjithë këtë segment kemi mbledh deri tash, kemi mbledh diku te 500 ca fas. Së bashku me Erindin, një personaj shumë simpatik malesh, cilin do ja prezentoj pas pak. Ishim nisë edhe do vizitojmë Ujvarën e Valbonës, një nga atrakcionet më të vizituar, apo rrugës. Pikasëm këtë punishte kaq simpatike dhe për herë të parë shoh një instalacion arti, po e quaj unë. Si është procesi? Në ka zonë e mushëm për shenje, e piku me i pusim ujtë, dhe zjetëm se aki nga akit më të mirë që është nga ona me kësue për tupim me tupin një një ujtë. Uj është nga kry burimit, ujtë që burimit, i rrjetë. I rrjetë shumë, po. Në rrjetë, edhe ptofë, edhe ojë, kone ptofë dhe vdelë e rakia. Kjo është periuda që e boni? Periuda në vjeshtë e bonë, të sëna, së kemë tjetë, vështë në periuda në vjeshtë. Sa vite ke që e bonë, si raki? Vam ta vëllet gjithë ka pak ka pak. Një kazan shkonde në 3-4 uaj mu pjek. Kujse në ditë pjek 3 kazana, 4 kazana. A ki kumble, si e... Kujse ose kujsi kumble. E marvesh. Ashe fort, ashe ëmbël. Ma jep një gotë më ta provoj. Mushe kujse i vëllet. Ashtë nuk o raki e vrashtë, ashtë raki e ëmbël. Po jo, po ashtë ëmbël e shjeshte. Nuk bjen kërjo mas praj. Ta shi jo të upje dhe ke shjef një pjek. Shëndet, hajde gëzuar, e mirë se keni ardhur. Ai një poshtë. Thank you.
çfarë ajri, çfarë natyre, frymëzimi. Jemi rrëz qafës Valbonës, këtu tek Ujvara. Një prej banorve që është rritur mes këtyre malve, një prej atyre personave që e kalon kohën e lirë dikur në fëmijëri, po tani e ke kthyer edhe në profesion, po jo vetëm guida është profesioni jot, po edhe alpinizmi. Erindi ka një histori sa më shumë flet, sa më shumë ecën me të në përshtigja, aq më shumë mëson edhe aq më shumë të pëlqen të mësosh dhe të interesohesh për historinë e tij. Aty kam jetuar në Baran se urrej kopshin e kam pas afër. Dhe familja na nisën 5 vjeç, 6 vjeç na nisën për më shkuar në kopsh, edhe sigurisht me shokët e mi në vend që ti kishin kopsh, ishin më në marr breshka. Por që, ja, erdi si pasion, si pun, tash është, si me thonë, një stil jetese. Nuk mund të rrim pa natyrën, pa malin. Turistat e huaj, ecin malore, një javë, dy javë, bërë, si e kanë një temeraj, tash me kanë si pushime, ashtu si kur dikur shkon në plajsh, bën pushime, 10-15 vit, turistat e huaj kanë si pushime, ku ljekin është një itineraj të quhet The Peaks of the Balkans, majtë e Balkanës që quhet, që përfshin tri shtete, Kosovë, Shqipëri, Malezi, dhe është diku afërsisht 200 km. Cila është vështirësia më e madhe që mund të hasësh në për majat këtu në Tropoj? Këtë me pytë në Jarush, a ka atë ka dalë? Ate janë legenda urbane, mund faktikisht në ka që eksperiencë, kam nuk më ka rastis asjerë me ndalë një kafshë e egrë, se mund të reguar agresive. Si që tamë, turistët e huaj preferojnë të bëjnë itinerare më të gjata të shpërndarë në ditë e në vështirësi më të mbaja. Po për shqiptare, që kanë do një malë këtu vërdalë, do një malë që mund të bëhet më kolaj, mund të ti përshtatet, mund të shkoj stilit shqiptare? Aja që kësha si gjyru hunë për shqiptarët, është krejtë e mundshme për si që vidon nga ne, për shumë i përdojrë këto kalimin nga një fshatë, një fshatë. Mund në përdojrë një 2 dit, 3 dit, 4 dit, sa ti kesh pushim që të marrë nga puna ose pushime, mund është një përdojrë, kalimin për shumë nga Valpuran Qërem, nga Valpuran Theth, nga Thethi në Guthaj, nga Guthaj të kalon Qërem prapë, vazhdo në vjeshtë të Trëpojës, në Bëgojdal, pasaj kej, sa ti kesh, dhe kesh edhe epse. Itinerare ka pa fund, shtigje ka pa fund, bukuri natyrore të pa numërta. E djenë si puna e rindit për të shëqëruar shumë të mirë, e shumë të përgatitur, shumë të kujdesshëm, ato që duhen për këto eksperienca i gjeni. Kështu që e gjitha mbetet në dorën tuaj. Ta mbani pastër edhe ta eksploroni, ta njihni vendin tuaj. Të qaqe me një grup të tillë të pasionuar në Basmalësh edhe në gjithësish nuk do përfundon të aktiviteti vetëm me mbledhjen e mbeturinave dhe me luginën e Valbonës. Mali, është dita e tretë e aktivitetit edhe ju shumica për ty edhe me zi e kanë prit këtë pjesë. Është pjesa argëtimit që ju e kishit ndërlidhur bashkë me aktivizmin. A jeni zgjuar? Akoma. Është pak herët, sa është ora, ma tregoj. Pak herët, ora pashku 7. Pashku 7. Ku ngjitemi sot, Bled? Sot do ngjisim në majën e Kollatës, që e kemi më për ballë këtu. Në fakt ideja ishte më qenë se po pastrojmë malin, edhe ta shijojmë çik malin, kështu që do bëjmë ngjitje në Kollatë. Moti për momentin nuk duhet i mirë, parashikimet janë që do jenë më mirë, por që shoh. Duket më re, duket gjithsesi. Frikshëm. Jemi në mal, mali. Ka të papritura, ka aventura. Ka kohën me shi, ka kohën me djeli. Pyse është edhe vjeshtë. Qëfar do të të rrash me është vjeshtë? Vjeshtë që të më thënë, modi mund ndryshoj për një orë, ose dhe djelë, ose mund të filloj shi ju direkt. Ke, mbledhim grupin? Sa veta jemi? Ka njeri që është këthyër? Që në nisje, që pa unë nisër akumë? Ka nuk morën pjesë në fakt, por që shofë që një pjesë e mirë e grupit
jetën bashku. Është ecje edhe goxha e gjatë në fakt me krahasu me ca ecje të tjera. Ej, por që është mund të futet te ecjet profesionale? Po. Jemi në kohë akoma për të kthyer, ëh, për kravatë. Sa u ngjitur ti? Un 2 litra. Do nisemi, shohim deri ku dardhi. Nëse shohim që po bëhet koha e keqe, të zgjohet, pastaj nuk. Nuk do e diskutojmë fare, thjesht them që do kthehemi edhe do kthehemi. Asnjësh duhet qan. Jo, do qani s'ka. Po ju ora si nuk ju duken lotë. Aty ka vim shtegun, drejtim të antenës. Aty ka antena njës në gjitja e pare e fort. Gjej të qafa e pare. Të qafa kemi një stand dhe është një tip plaj e vogër. Aty futemi në pyll edhe fillojmë një gjitje tjetër të fort. Do dalim prap të një stand tjetër. Gjithemi për Nikolat, jemi në qafë të përslopit, kalum lugun e përslopit, tash jemi në qafë të përslopit. Gjithemi për Nikolat, dhe bëjmë një pushim të shkurtër, edhe pastaj dhe vazhdojmë në varësit kushteve të modit. Metrat e fundit për 2550 në majën e Kollatës. Jam i fundit si gjithmonë. Orë ngjitje përballemi me borën e parë. Thank you.
personalisht nuk e besoj dot që arritëm këtë. Nuk e imagjinoja kaq të vështirë, nuk e imagjinoja kaq emocionuese, të fortë me ato ngjitjet e vështira profesionale. Po ja bëm si ja bëm, arritëm edhe ne këtu. Ke shumë drejt. Gjithë e bëm bashkë. Si ka që ti bën e pjesë e grupit, çunat e gocat e bën të gjithë. Janë kujta profesioniste, janë... Ata na humbën si shfare, unë si shifja, unë që isha i fundit mbeta, shqyrë të kisha ty, shqyrë të kisha Vledarin, se këta tjerë do i denoncoj të gjithë. Jo, ishte një gjithë shumë e bukur, unë jam shumë i knajsh, me të qunët e bëm gjithë, ishte një arritja. Gert, tim profesion një arkeolog, bën edhe touring, bën edhe udhërofysin. Po, është e vërtet, unë me profesion e arkeolog, por prej 15 vitesh punoj si udhërofys. Dhe gujda malore, për dhe gujda kulturore. Kjo si ishte, kjo ishte një gjiro e letë. Si mund të përkufizohet? Një gjiro, të letë nuk mund të themi, jo, ishte një gjiro, flasim... Serioze? Ishte gjiro, tamam. Komplimenta gjithë grupit. Nuk e bëra llogarin që ju jeni të gjithë profesionist, jeni të gjithë të mësuar, e keni stil jetese këtë, edhe mund të hasja vështirësi. Po ja. Ja që ja dole. Ja që ja dole. Ja që ja dole. Faleminderit. A më bëri një duar trokite për mu. Kjo ishte çishte, një nga eksperiencat që nuk do e kisha imaginuar. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që na thole, na tregove gjithë këtë eksperiencë, na bëre pjesë saj me grupin tënd, me grupin shumë të këndshëm të njerëzve që shumica prej tyre kishin edhe për herë të parë. Faleminderit që erdhi. Faleminderit që e përballum, ha. Këtu jemi në majën e Kollatës. 2500 jemi në Kollatë tashmë, kemi 3 pikët, si tush, kemi Kollatën e Keqe, që është njëkohësisht edhe pika me lartë e malit zi, sepse kufiri është mu këtu, në këtë majën tu. Kollata e Keqe është 2534, kemi Kollatën e Mirë 2525, aty, edhe kemi Kollatën, ose majën e Kollatës këtej, që është edhe pika me lartë pastaj e gjithë kreshtës e Kollatës, në të drejtim, që është 2552. Urime gjithë. Si vazhdojnë sezonin, Valbon? Këtë bora që shofim të shikë arën para 5 ditësh, para 5-6 ditësh, është redë, më nuk është të vjeqme. Si duke të është më dimri po afronë, bora sa vjenë zbret në Luginë, që sa po të filloj bora, të filloj edhe sezoni i dimri, sepse ka shumë njerës që vinë, ka gogja njerës në fakt që vinë edhe bëjnë ski touring në Valbon. Unë jam një ndër gujtha që dalim me ato, edhe ka edhe që bëjnë snowshoeing, por kryesisht vinë për ski touring. Ka pasaj është edhe një pjesë tjetër që vinë thjesht për një fundjavë, ka du një fundjavë në Borë. Asë njerë nuk i dihet rikëthimi në Valbon. Personalisht isha në Qershor, brënda pak muajve u rikëtheva, kështu që asë njerë mos tuaj miropafshim sezonin apo vitin tjetër. Nuk i dihet kur. Do vish kur kemi një metër borë. Një metër borë. Asë njerë si djetë. Përshëndet sërish nga maja e qytetit, duke sjell programin më të ri në ABC, nuk është karantin. Çdo fundjavë do t'jemi bashkë për të njohur me personazhe dhe histori që na frymëzojnë me stilin e tyre të jetesës. Kam takuar prezantuesen e dashur, Xhemi Sheu, e cila për herë të parë ndan në ekran detaje nga jeta e saj personale. Por kujdes, jo nga ajo që po ju shkojmë ju në përmend. Stërvitja, kujdesi për fizikun dhe ushqimi janë argumentat që ajo ekskluzivisht ndau me ne.
Nisim me? Nxemje të letë. E këte, gati? Hop, te! Jam shumë i kënaqur të gjendem sot në ambientin ku stërvitet Xhemi Shehu, pranë juve të dyve që ju kam parë, ju kam ndjekur me stërvitjet tuaja shumë frymëzuese dhe motivuese. Faleminderit. Erdha ta provoj edhe vet. Mirë se erdhe, po do lodhesh. Nuk është si ato stërvitje. Do e bëjmë seriozisht. Je mësuar të bësh. Po, besoj se do të kënaqesh pafund, do arrosh dhe targën e makinës. Xhem, kam vënë re që ke zgjedhur të bësh një stërvitje me peshën e trupit, me cirkuite, jo në fitness, jo me pesha, jo me vegla. Pse kjo zgjedhje? Duhesh energji tjetër komplet. Më duket shumë e vështirë, këtë po thoja. Në grup nuk ndjehet fare stërvitja, nuk ndjehen fare ushtrimet, është një lloj kombinimi mes stërvitjes dhe argëtimit, dhe mendi pastaj e bën akoma dhe më të bukur. E bukura e kësaj stërvitje është se ti nuk di asnjëherë se çfarë të pret, sepse si e bën sot stërvitjen, nuk është se do ta bësh nesër. E mira tjetër është që prek gjithë muskujt e trupit. Do me thënë, ti në 60 minuta ke mundësi që të bësh dhe për krah, dhe për barkun, dhe për vithe, dhe për këmbët. Nuk është një stërvitje që të fokuson ose të lodh vetëm një muskul të trupit, që ta ti të nesër man mos dish ku ti është. Po fitnessin e ke provuar? Kam provuar, madje me palestër normale, kam filluar të stërvitem që 18 vjeç, 18-19. Mirë, po më duket shumë rutinë, më duket shumë e mërzitshme. Që thjesht ti shkosh palestër dhe e di që okay, do shkosh aty tek makineria, do bësh pesha 20-30 kg, më duket jo shumë motivuese për të stërvitur. Përveç këtij fakti, ke vënë re ndryshim në mënyrën tjetër të stërvitjes që e ke ndryshuar? Patjetër, ndryshimi është shumë i madh në trup. Qëllimi im, se varet çfarë qëllimi ke, çfarë objektiva ke, nëse do të bësh muskuj, do punosh me pesha të rënda ti i di. Qëllimi im është që të jem fit, mos ndryshoj masën e veshjeve, vazhdoj të vesh akoma small. Në fakt, ky ka qenë qëllimi im gjithmonë, që unë shkoj në palestër, të stërvitem, që të ha atë që dua të ha, sepse mos kufizohesh në ushqim. Ushqimin e kam kënaqësi tjetër, nuk e mendoj dot që unë të mbaj dieta. Mirë, jemi gati për rutinën e Xhemit me Mondin, që në këtë rast do të jetë edhe personali jon. Momentin si e marrim, ky një kujdes. Ja. Ke topi! Bravo! Bravo! Si janë gjumjët në tokë është ajo? 20 Gati janë këtë pozicione, e pe! Ju bravo ju qoftë për vullnetin, për energjin, bravo, humorin. Bravo qoftë ty, bravo qoftë ty. Bravo qoftë ty që na u bashkove dhe sot e vetëm fare. Nuk e vash vetën, shpresoj. Bravo qoftë ty që rezistove një 3 minuta të lumë, nuk e se me ndojë. Nuk e prisni. 3 minuta ishte maksimumi im, pastaj 30 të tjera. Jo, ishe shumë mirë, seriosisht, ishe shumë mirë. Jo, mirë. Kushdo që vjen dhe bën këtë lloj stërvitje për herë të parë ka vështirësi. Dhe sigurisht që mendi ja ul ritmin, nuk është se ja merr frymën. I ruan domethënë të rinjtë që sapo e fillojmë. Me çfarë fjala, cilat janë mosha
njerëzat që preferojnë më shumë këtë lloj shërbimi dhe që përballojnë? Jo, janë 113 vjeç deri në 62-3 vjeç që kam unë këtu. Që punojnë edhe punojnë shumë mirë. Unë kam moshat 50-60 që kanë kohë që shërbiten, një shërbim necesitet. Çfarë lloj shërbimi quhet? Neve tash e kemi quajtur body camp, kampi trupit. E kemi menduar shumë herë me Jamie se si do e vëmë emrin, duke u larguar nga ajo nga termi crossfit, që po abuzohet në fakt. Se nuk e doja më të donim një brandin ton, edhe në fund vendosëm body camp. Do të thënë kampi trupit. Tu punohet me të gjitha muskujt, një herë është shërbimi shumë atraktive, shumë e bukur. Plus që për një orë nuk e kupton fare se si ikën. Jo, jo, vërtet që ishte shumë kreative, ishte shumë argëtuese e gjitha. Tani e di ku je domethënë. E di, e mësova dhe nuk dori këthe. Bësha ka sepse ishte vërtet shumë e bukur. E bën, kapo fort. Fort, fort, shumë fort. Kaloj edhe një. Kaloje? Kaloje? Bravo, kaloje, mos e lër. Edhe pak. Edhe pak. Edhe një. Aty, stop. Nuk do të flasim për asgjë tjetër që s'ka lidhje me aktivitetin fizik, me të jetuarin shëndetshëm. Ka ardhur për të folur për portokallin? As për mandarinën. Mund ta mbyllim intervistën. Në çështës do të dija që merresh me aktivitet fizik që i ushtron. Zdo më një fare. Po, në qëfë se zdo e dija, do e besoja në qëfë se do thonin, si që thonë rëndom, ja, mbra pa fëmijëve gjithë ditën, ku bëjmë palestër me qunat, ata më lodhin, më bëjmë që jam kjo që jam. Të lodhin qunat me qëra fjallë? Justifikime. Qunat lodhin, do më dhe në kushdo që ka fëmijë, kupton lodhin. Po nuk është aji rezultati. Intenimin që kërkojnë. Pa tjetër, po këto e justifikime, do me thënë që unë kam fëmijët dhe nuk bëjt dot. Fatë mirësisht, sot ja kemi arrit qëllimit që të bëjmë edhe stërvitje në kushtet e shtëpis, kush do për shumë, nuk mund dali fare nga shpia, nuk ka, pse të thotë për shumë që s'kam ku parkoj, ose e kam largë, ose nuk bëhem bare, tjere, tjere, e gjenë atë që pëtë edhe gjysëmore për të bërë në shtëpi. Nga si më të mirë, vjen palestër, sepse ndronë dhe në qik ambient, por që aji që do të bëj realisht stërvitje, di ta menaxhoj shumë mirë kohën. Qoftë për fëmijët, qoftë për bashkëshortin, qoftë për shoqërinë, për çdo gjë tjetër, edhe për punën. Mendoj që njeriu do t'i bëjë gjithë tanjet, nuk do të ngelet peng. Dhe ti je një shembull, një model, një vajze me shumë ambicie që ka arritur. Faleminderit që thua vajzë një. Po vërtet që para shumë vitesh njësoj ke ngelur, kështu që nuk të bëj dot dallimin. Po, ke qenë 15 kg ti. 30 kg më parë, eksakt. 30 kg më parë. Kur ti kurse ti nuk ke ndryshuar fare. Më trego, ky është rezultati i disa viteve të tua stërvitje, po më trego për ushtrimin që ty të pëlqen më shumë edhe që preferon e praktikon më shumë ti. Bëj me shumë qef të gjitha ushtrimet e krave. Do me thënë, e ndikuar nga televizionin? Jo, s'ka lidhje fare. Nga që duhet në zjenë? Janë vetëm ushtrime që... Jo, jo, nuk ka lidhje. Janë vetëm ushtrime që nuk më lodhin shumë, më impenjojnë shumë, okay. Dhe nuk më merret frymë, sepse kam shumë probleme me ushtrimet që kanë të bëjnë me nuk kardion, dukesh, me rezistencën. Un kam probleme me vrapin, qoftë do bëj kërcime me lehtar, me biçikletën, çdo gjë që ka të bëjë me zemrën, me kardion, po kam shumë probleme. Unë në zemrës. Realisht, ndërsa me forcën aty. Aty. Mund të Un kam forcë, por nuk kam rezistencë. Dhe mbas kjo vjen si pasojë anemisë që kam pak. Por që kjo nuk më pengon që të bëj palestër dhe do t'i them gjithë kush e ka si problem që mos pështepet duke thënë që jam anemike, sepse rezistenca vjen dhe rritet edhe forca e trupit dhe energjia me kalimin e kohës, pak e nga pak. Ke pasur përveç se këtij problemi që është i shoqëruar edhe që duhet trajtuar anemia, ke patur dëmtime nga palestra, ke patur gjëra që nuk të kanë ndihmuar, të kanë profesorët që të rrin në kokë gjatë gjithë kohës dhe të mëson, të instrukton se si duhet ta ekzekutosh ushtrimin në mënyrë që mos të vritesh. Trupi jot është ai që t'jep sinjalet, si më thënë që mos e bëj. Ti duhet të dëgjosh organizmin tënd, sepse realisht flet. Domethënë kur e shef që këmbët s'po të mbajnë më, krahët nuk po të përgjigjen, nuk duhet të insistosh. Është një lloj balance që duhet të respektosh. Nëse e shef që ti s'po ja del, aty e stopon. Duhet të përgjigjesh më një herë, domethënë sinjaleve që po t'jep organizmi. Me çfarë fjala, çfarë vesh, çfarë pëlqen të vishesh? Në cilën orë të ditës? Në gjatë stërvitjes. Pambuku, mikrofibër. Unë kisha ardhur me bluzë sot, e po dikush ma hoqi bluzën, sepse nuk i pëlqeu. Nuk kisha kështu. Do të thonë, më pëlqen
të nxjerr krahët. Do të thonë kam qef kanatirët më tepër, barkun jo, sepse kur bësh shtimet e barkut mlidhet këtu një një mal me brioshë. Çfarë make-up i përdor? Në palestër. Nuk përdor make-up në palestër. Sot kam vënë pak pse të gënjej me çfarë ka arti me kamerë, por jo, nuk përdor fare. Mezi përdor make-up kur dikur, mbaj mend që dilja në ekran. Dhe ai ka qenë minimalist. Cilat kanë qenë fillesat e tua me aktivitetin, me sportin? Kam patur një palestër pranë lagjes dhe e kam filluar duke qenë se u bën mbar një komshi i imi që tha duhet të vijë sepse tani ke ishte ja pasionuar shumë mbas sporteve. Duhet të vi sepse tani ke periudhën më të mirë për ta filluar. Më duk okay, më duk interesante, atëherë nuk ka qenë dhe kaq në mod palestra. Madje kam patur shumë siklet kur shkoja sepse isha vetëm ja vajzë në palestër dhe ka qenë një palestër e rrethuar e gjitha me pasqyra. Nga do që ti jeri syt kishën ndonjë që doje do të shifrin domethënë. Të pengonin apo të frymzonin, të motivonin tani. Jo, unë kam qenë ndrojtur, dhe jam ndrojtur akoma dhe mbinin siklet domethënë. Kështu që prandaj bëja vetëm për krahat. Atë që dihem më mirë. Edhe këmbët kam pas bërë. Shtang. Bëje squat? E, nuk e dija se që po bëja në atë kohë, por kam pas bërë shumë. Po, squat me peshe, me 20 kg. Po, kam qenë... Ke qenë... Ndërsa tani të ka ndryshuar edhe trupi, sepse stërvitja me pesha, bëna të masën muskulare... Po, tani kam ndryshuar edhe unë, base kuptoj edhe më mirë se çfarë dua dhe... Çfarë po bëj dhe efektet që kanë ushtrimet mbi mua. Unë tani dua që të holloj këmbët. Prandaj evitoj. Sa më shumë. Po, jam e fiksuar me këmbë të holla. Të kanë prezantuar me Photoshopin? Mua? Po. Më ke prezantuar ti apo? Jo, të tjerët, shoqëria, familja. Ne jemi në një shoqëri që për Photoshopin e kemi pjesë të jetës. Por që nuk jam shumë dakord për të ekspozuar apo për të nxjerrë foto në Instagram të diçkaje që nuk jam. Më mirë nuk nxjerr fare, sa gënjej veten rreth parë dhe pastaj të tjerë. Më thuaj tre personazhe që ti i admiron për stilin e tyre të jetesës. Për stërvitjen, për... Po që s'kam. Atëherë po ta bëjmë më të thjeshtë, Arbana apo Orinda Huta? Okej, tani janë dy... Dy personazhe të ndryshme, Arbana nuk ka asnjë lidhje me stërvitjen, po ka lidhje shumë me gatimin, ndërkohë që Orinda nuk është nga ky planet. Domethënë Orinda është në tjetër dimension, ka një fuqi të jashtëzakonshme, sa mendoja që fillim kur nuk kam pasur dhe aq shumë konfidenca, mendoja që kjo vajza merr proteina, merr diçka se nuk ka mundësi, nuk është njerëzore. Ka një energji të jashtëzakonshme. Ti të kishe bërë sot palestër me Orindën, të kishe mbaruar që minutin e dytë. Sepse ka ritëm të shpejt, ka forcën, ka rezistencën, ka çdo gjë. Dhe ko Arbana, shoqja ime, që i merë gjërat me Terezi, nuk duhet asgjë palestra, por ka një vullnet pa parë për të mbajtur dieta për shembull. Gjë që unë se kam dot. Arbana e ka. Domethënë kur e vendos si qëllim që do dobësohet, ajo dobësohet. Jam duke u përpjekur të futem në gjithë realitetin e stilit jetesës tuaj që personalisht e admiroj edhe jo, bravo. Jo, tash palestrën e bëj, domethënë vit për vitëm sigurisht edhe pamja është e rëndësishme, por këllës të vitet bën mirë jo vetëm fizikisht, por edhe mëndërisht, sepse të qliron shumë stresin, energjit e këshia, ti do s'do, qëfar do le problemi që të kesh, në momentin që stërvitesh, ti nuk me ndonë do të për problemet e tua. Dhe më thënë, ti në një orë, i e larguar nga rutina, nga stresin ditës. Ate me që miku nuk e kemi qerasur, se s'kishim momentalisht, unë për e qeras në një ushtrim. I shala, ja. Êshtë atjesht, duart këtu, edhe kërcejmë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ti e shkjo? Urdo? Ky qëhet ushtrimi i mikut. Gati? Hop! I theu këmët. Po. E bëri, po me dy këmë. Po! Shisim dhe nga. Stop të e theve, bravo. Bravo. Ritakojemi për sëri bashk nga kjo papafingo në qëndër të Tiranës. Jam bledhur në shtëpi, por nuk është karantin, me që çdo segment i këti programi prezentohet nga shtëpia. Me gjitha të, pavarësisht kësaj,
Ne jemi në teren, jemi të fokusuar aty ku ndodhin ngjarjet dhe personazhet janë në aksion. Ju ftoj të jeni në vazhdim me dy vëllezër, historia e cilëve shpresoj të frymëzoj brezin e ri. Sfidat, talenti dhe sakrifica janë shtyllat e profilit të kampionëve të rinj. Përshëndetje, unë jam Artani, 18 vjeç. Unë jam Arnoldi, 24 vjeç. E bëjmë të intervistë me këmbë në tokë? Në rregull. Të dy jemi akrobat cirku. Artani dhe Arnoldi, vlezër në jetë dhe partner në profesion, i patën nisur akrobacit 12 vjet më parë. Dhe jo çdo gjë ka qenë lehtë. Por sot, kam një përgjigje për dyshimet e shumta që shoqërojnë karrierën e një artisti cirku. Talenti është një dhuntin që t'jepet nga Zoti. Jo të gjithë janë të prirur për një rrugë, po ajo është talenti të jep mundësi të ngjisesh një nga shkallët e suksesit, po jo të gjitha. Puna është ajo që të nxjerr në dritë, edhe të jetë suksese, edhe të arrish aty ku do ti. Po nuk luftove për atë talent, po nuk punove për atë talent që ti ke, ai talent është i çuar dëmë. Po në do shjeve talentin që të është dënë, atëherë është në katë. Ka sportistë shumë të mirë që janë talentë 99% edhe atë 1% që në punës ato e neglizhojnë dhe 1% atë i bën ato që do dështojnë një jetë. Ka të tjerë që janë, po them, 5% talent dhe 95% punë. Ke kjo pjesë hy unë edhe prandaj jam këtu për jam sot, kështu që është edhe një mesazh për të rritë sotëm që puna është ajo që të nxjerr përpara. Okej, ke talentin, po nuk e ushqeve atë talent, kur nuk do të ecësh përpara. Unë kam më shumë talent edhe punën nuk është se e kam neglizhuar ndonjëherë. Domethënë i kam dorëthuar të dyja. Talentin e kam pasur, po puna ka qenë ajo që më ka çuar përpara. Po pasioni për këtë profesion, çfarë kuptimi merr për çunat? Pasioni për cirkun është si të thuash të lësh gjithçka vetëm për të vazhduar cirkun. Unë do thoya që është një çmenduri me thojza, sepse cirku është një art sa i bukur, po aq edhe i vështirë, dorëthuarën të dyja bashkë. Që të bësh cirk do të jesh tepër i guximshëm, do të kesh një vullnet të papar, sepse janë ushtrime shumë të vështira dhe të rrezikshme. Me siguri po mendoni se Arnoldi ishte i pari që zgjodhi cirkun. Po në vërtetë është e kundërta, sepse Artani ka qenë parë dhe rrugtimi i cirkut nisi prej Artanit. Unë të fjetërën e kam pasur në pozicion ndryshe, më thonë fleja si në urë, si thonë, bëja ushtrime akrobatike, para ditur emri se qa ishin, edhe babi, si për fëmijën e ti, regjistrojë tek cirku kombëtar, edhe aty nisi si rrugtimi jonë. Unë e nisa me gjyshen time, për gjyshja ndroj jetë, edhe unë isha shumë i vogël për të vazhduar rrugën time vetëm, dhe kështu që nisi erdhi Arnoldi për të ndërguar në cirk. Cirku është i vetmi art në ndër të gjitha që është përveç se i rrezikshëm, po është po aq sa edhe i bukur. Fakti që jemi vëllezër, besoj që na ka ndihmuar që të ecim më shumë përpara, duke qenë se jemi me një shtëpi edhe merremi vesh me njëri tjetrin. Në kohën që nuk kishim mundësi që institucioni ishte i mbyllur, kemi bërë stërvitje teknikëni, kemi bërë stërvitje në shtëpi. Edhe nga që kemi qenë gjithë kohës bashkë, mendoj që kjo ka qenë një avantazh për ne si dy vëllezër që të arrijmë në këtë nivel që jemi.
të ketë mundësi të kontrollojë dy gjëra për një herë, që ta ketë mendjen të jetë fokusuar në vetëm diçka. Ajo pjesa më e rëndësishme është lirshmëria. Sa i lirshëm je ti si person, si fizik, sa të lirshëm je fizikun, pastaj orientimet edhe në profil të çon profesorët i cili të merr përsipër dhe ai të shikon se çfarë linje ke dhe të drejton ty një profil. Një nga 7 profilet e cirkut, që të përshtatet ty. Dhe me sforcës mendore dhe asaj fizike, nga anon guri i peshës në artin e akrobatit. Shumica njerëzve ku shikojnë sportist në përgjithësi, mendojnë që ka të bëjë shumë pjesa fizike, janë dakord që pjesa fizike, por pjesa fizike është një nga anët e medaljes, sepse pjesa më rëndësishme është mendja. Mendja dhe në lëvizje trupit. Edhe do të përballosh sa më shumë nga ke, sepse ke presione nga të gjitha anët. Ky profesion jashtë skenës të bën një person më të kulturuar, një person më të disiplinuar. Një stërvitesh 4 orë, 5 orë për të arritur një ushtrim, kjo të bën të ndihmojë edhe për një jetë që sicili arritur ushtrimet me gjithë ato vështirësitë dhe me sakrifica, ashtu edhe vështirësitë që të bini në jetë, mundohesh t'i kalosh në të njëjtën mënyrë. Ky profesion gjithashtu të mësojnë që në jetë nuk mund të vazhdosh gjithmonë i vetëm, por nëse ke një skuadër të mirë, mund të suksesi është i garantuar. Edhe unë kam një titull që kam në vllajin tim. Tani në të moshë e kuptojmë në sakrificën që kemi bërë. Një nga minuset ose disavantajet në krahasim me akrobatët e tjerë ose sportistët e tjerë ka qënë që ne vimë nga lartë, të nga lundra. Para 12 vitesh ku kemi qënë që filluam stërvitje, nuk kemi pasur këtë luks që t'ishtë të vini me asfaltit, kishtë drita, etjera. Neve nuk kishim mundësi, do më thënë, të merë një makina, sepse kemi qenë edhe ekonomikisht jo shumë të pasur, që të kishim mundësi me të përballoni 1000 tonit, por gjithashtu ishim edhe shumë të vegjel. Mamin dhe babin i kishim të dy në punë, edhe normalisht babi bënte sakrificën e tij duke me një motor në shëtiste gjithandej. Pa frikë mund kanë qenë rreth 5 km rrugë që bënim çdo ditë, edhe këto nuk diskutoje, ishte shi, ishte diell, ishte breshër, ishte bor. Neve kemi marrë si stërvitje, nxemje para stërvitjes. Lumi i sakrifikum ka qenë thjesht pjesa e darkës, sepse duhet të flije, stërvitja këtë kërkon një gjumë dhe një regjim. Besoj e merrni me mend se cili nga çunat e do pak më shumë gjumin. Unë e kam problemin e gjumit, se unë jam pak më shumë gjumar, se Arnoldi është pak më integruar, zjohet në gjithë herët, më zjohet edhe më pak. Tani ka se sakrifikuar më shumë, sepse ka qenë moshë edhe më të vogël, ju ka dashur që të, si ta them, të shkëputet nga shumë gjëra që një fëmijë të kalon në moshën e vetë, duke filluar nga lojra, duke filluar nga shoqëria, edhe duke u, si të thuash, fiksuar të pjesa e stërvitjes. Unë kam pasur topin, dhe më kam pas bler topin, edhe dhe më thënë bashkë më shatarit e mi, në thirisin mua për lozur top, unë t'ishtë jepja topin edhe me zemër të këputur dhe të një se esha për stërvitje, se zë edhe unë si gjithë një dosha e alu t'i thosha t'i fusi futboli jetë, po që dhe më thënë dhe zëvëndsoj e vetëm në fundjavë. Po, e kemi menduar ta lënë cirkun, sepse si çdo njeri kemi pasur ato momente tona, çaste të vështira të cilat bëjnë që ti ta lësh atë. Një ndër këto ka qenë shkëputja nga shkolla, që cirku të shkëputte sepse ti duhet të kishe angazhime të tjera për të marrë me shfaqjet ose me stërvitjen tënde. E dyta ka qenë se un kam thyer 2 herë dorën në brenda institucionit cirkut. Pasi e kam thyer dorën, thash un do ta lë, nuk do të vazhdoj më. Me mendoja shpesh që të shkëputen. Një nga arsyet më kryesore ka qenë sepse unë, ç'është e vërteta, e kam pasdashur shumë shkollën dhe më pengonte shumë, nuk më jepte atë kohën që unë të studioja. Them që kam bërë mirë që nuk jam shkëputur, sepse nuk do i kisha gjithë këto gjëra që kam tani, po disha shkëputur.
E gjithë kjo sakrificë ka qenë si ajo ndjesia e detit, që para se të shkosh në det, duhet të digjen një herë këmbët e këra e detit, pastaj futesh në det. Ndjen që kam konkurent shumë të fort, është dikush që shumë i fort, nuk e din që sa do të arrijë ndonjëherë, është vetja ime. Edhe kam, po, sigurisht kam konkurencë me veten, po kam edhe ushtrime shumë të reja për të mësuar. Unë jam thjesht 18 vjeç, kam akoma një rrugë gjatë për të bërë. Ne Artani nuk konkurrojmë dot. Jo, unë po shumica e artisteve, sepse, si që thash, i ka të 7 profile të përkryera. Neve të cëmë njëri tjetërin, sepse unë bëjë gjyre që Artani nuk i bënë top, ndërsa Artani bëjë gjyre që unë zdo t'i bëjë njëherë. Kështu që... Për mua sfidë mund të quaj që të bëjë më mirë se sa isha dje. Dështim ose vështirësi mund të quaj momentet kur puna e madhe që kam bërë më ka kthyer mbrapa. Një ndër këto ka qenë kur kam thyer jo një herë, po dy herë dorën të njëjtën krah, një herë kam thyer në këtë pozicion dhe një herë tek bryli. Dhe kjo ishte pak më lehtë, ndërsa te bryli ishte shumë e vështirë për të rikuperuar sepse është pjesë kyçi që lëvizet edhe më ka bërë që të kthehem përsëri pas edhe të futem edhe një herë asaj pune që po ta nisur. Akoma më fort. Sfida që kam me veten është që të arrij majat. Synoj shumë tregun ndërkombëtar. Një nga sfidat tjera që unë jam munduar gjatë kësaj kohë që kam stërvitur edhe në zënës më të vegjël është japa të ndihmën që mua s'ma ofroi asnjëri. Atë support që unë nuk e kam marrë nga askush, jam munduar që t'ja jap Bilis edhe më shumë talenteve të reja. Sfida ime në të ardhmen është që të performoj në skenën e cirkut të diellit, tuaj që tek cirkut i diellit të performoj sa më shumë shqiptar. Dhe këto t'jem unë ai i pari të cili të tërheq të gjithë mbrapa me. Kujt ja dedikojnë sot çunat gjithë talentin, pasionin, sakrificën, sfidën dhe suksesin? Jo, nuk flasim shumë shpesh, por që familja janë ato të vërtetit të cilët ta japin ato mbështetjen edhe atë dëshirën që ketë mundohen ta realizojnë 100%. Dhe gjithë suksesin familjes ja dedikoj, dua t'i bëj krenar, sepse ato e din vështirësit që kam kaluar unë, edhe unë i di vështirësit që kam kaluar ato, sepse nuk është shumë e thjesht dy fëmijë në një atë moshë të ikin vetëm në stërvitje. Familjarët e mi nuk kam pasur mundësi si gjithë prindrit e tjerë të m'japin atë shtysën e duhur, por unë e di që ato, nëse kanë pasur një gjë ndonjëherë, ata janë munduar me gjithë shpirt e zemrën që të më japin. Ishte e kënaqësi të shpenzonim bashkë këto orë, duke shpresuar të keni dhënë një shtysë sado të vogël për të filluar të mendoni pozitivisht dhe në aktivitet. Ju le takim javën e ardhshme në ABC në orën 13:30. Ju takofshim.